Reducin efektiv të forcëve të armatosura u kanë ardhur në ndihmë forcëve zjarfikse në disa bashki të vendit, ku janë evidentuar disa vatra zjarri. Ministria e Mbrojtjes njofton deri më tani se 10 vatra mbeten aktive, por në monitorim dhe nuk paraqesen asnjë rrezik për qytetarët, ndërkohë që 3 vatra janë shuar në qakun e Dibrës. Qendra Kombëtare Operacionale e Mbrojtjes Civile bën mediese në Lezhë, janë aktive 4 vatra zjarri në njësinë administrative Shëngjin, zona Rahelur, Maja Zez dhe popullohet për izolimin e tyre. Zjarri në malin Kakarriqit është izoluar pothuajse totalisht, ndërsa në Rubik në fshatin Katundi Vjetër, vatra ka intensitet të ulët dhe është në monitorim. Në Elbasan ka patur një vatër zjarri në Gramsh, në fshatin Siman, ku policia ka nisur hetimin për shkaqet e zjarrit. Në Fier nga 3 vatra, 2 tashmë janë lokalizuar dhe janë drejt përmirësimit. Situata është në kontroll edhe në fshatin Hekal në Mallakasër, ku raportua për zjarr në sipërfaqe me shkurë dhe ullishte. Vështirësi ka paraqitur të rrejë në njësinë administrative Terpan në pyllin e Ballollit, në Berat.